Ale. Ah. Po ai GoFundMe pse nuk hapet më shok? Çfarë mi kanë bërë GoFundMe që s'të dalin as lekët më asnjë gjë? GoFundMe është mbyllur o plak. Kush e ka mbyllur GoFundMe? Elmaja. Ha? Elmaja. Po Elmaja thotë se ka mbyllur GoFundMe, më shok as të reken lekët, tha, o shok, tha ka provu babale, tha as lekët të reken. Po zotëri, Elmaja ka mbyll GoFundin Allah, tha du të mbyll GoFundin. Edhe ka mbyll. Se kishte prish GoFundin edhe e mbylli. Po pra për lekët i të reku ai? Jo, si troqi lekët. Ja kam dhënë Klajtit për 500 euro, tha, dhe lekët si kam treqt. Ure, e di unë, po pse si ka të rek lekët ai, si hapet Si GoFundMe? të hoqi Allah se nuk i hapësh mo, si punon dhe mo. Po si do e bëj të gjeni lekët aty? Po lekët ikën Allah, thjesht s'fusi dot me njerëz lekët. Ati ai mori lekët o plak. Po është gjynaf ai mor ti, sa puna i mori atij ti, kanë fut Po mirë tjera, kanë gjynaf ai, tash i Allah, ai ka marrë parasysh gjërat Allah. Ai tha më mirë mbyllë se s'kam çfarë du mua, tha Allah, tha nuk i traq dot lekët, donte me traq lekët, s'ja tërhoqën dot lekët, e mbylli. Tash ajo Megi kur qenë live me ty, shok para një dy javësh. Ai ishte të më shajt mu? Ti po e po që po më shashe, po që ajo Megi. Po dhaja, se s'ja ke, i ke qu karin privat ti, pa pikë turpi. I kam qu karin privat. I ke zgjet turpi, qu karin Megit, mort mort, jetë mort. I kam qu karin Megit në privat. Pse prit, ku janë mesazhet, se dje Ku telefoni tjetër? I ke qu karin privat Megit. Të ka thënë me rob shtëpia, të ka thënë që ka fol me babale, ka qu karin privat, ka thënë? Po se prit më se ka mesazhet tu më. Ha hapi herë. S'ke turp që karin Megit privat, pa pikë. Hajde çoj një. Hajde i zënë numrin kësaj tani. Prit. A është Megi aty shkruani mesazh se kam 5000 numër se ti që janë numri Megit tani. Allah, po gënjen kyre, po Megi ka janë me fol me mua, shoku. Kush gënjen? Më nër e ha. Me Ha, po i be, po i bën kuran. Na. Po i bën kuran, shok, që të ka thënë Megi ty kështu kështu. Po që të ka shat, po për zi që ka e mërvaj. Asa pjës, sa me që e A keni mësu, a keni mësu pikën e doptë, a? E, po pse kujton se jam budalla unë, çka kari kanë të pavendun, ë? Hajde mendja. Po pra, e keni mësu pi, e keni mësu pikën e doptë. E keni mësu pikën e doptë, do të thënë veni mbe mu. Po që po Po ha pra, po tash ç'a them unë ty Po rrugë të motë që ka sha më nër familje që ora të bëjmë kur'an ç'a dush, po jo se ka Po e di që kanë sharë se dëgjova që më shau se kam me video e futa Jo se ka ashtu se këta është të vëhon, po thash se ka sha, po them do gjika që të sha. Do gjika që të Do gjika që të shaj një femër është çfarë ndodhen. Një nga burgu ç'a mund të bëjë minimumi që t'i bëjë për një femër, do t'i shej karin privat, se çdo ditë nuk ka ç'i bën. Po dakord jam me ty unë vëlla, po nuk jam rrangull me çok karin Megit në privat, po fute pak Megin, fute. Fute Megin. Po nuk ka live duket. Live, live është. Vetë po të ka bërë Po bllok. sa po bllok dhe mua rob të motës, se dhe unë jam zanë me ta. Prej ta marr në telefon. Merë në telefon, tha, edhe që në live thotë ta shohim dhe ke sharë, apo se ke sharë babalen. Tha se jo thot, më thot jo. Rëp në e Po të kapin bëjnë çfarë duan, po talli karin. ja. Me me të kapin këta po të gjejnë motrën. Çfarë plasi karin, por për gjëra të vërteta, mbrot kari mo shok. Rëp s'pa gjë pa shadhon e ko, a se ka numrin me ti se më sa e kanë punës. Se E s'pa kam, gjë bro. do të prit të kontrolloj më radhë, prit. Për zotin e Prit kanë ta numrin gjej. me këtë aty. Prit o ta gjej unë, prit. Prit si ta gjej. 353 e ka në fund. E ka me 353 në fund. U e di, po nuk prit të shoh këtë numrat me radhë. Kjo është Megi që thotë, po shne, ku ka shans Megi o, o gjigant. Ku ka shans Megi e valla? Po unë po e mbaj me të mirë sa të futesh në live. Po të pres në live thotë hyr, live thotë. E shef. Rri rri shkruan gjenden e memën e gjema dërgon dhe mos si me fut muhabet me mua. Kupton apo jo? Shife. E po i them unë, aha, po. Okej, aha. Pa mund të ma fusin këtë re. Edhe keqen lali ku do na dali. Eu. Jo të çuditshme, ti numër këtë numër të i zhaj, numër e se si. Gjitha bisedat tonë, gjitha bisedat i këtë nxjerr Megi, fol. Fol, fol. Se si fshin do ta zmota, se s'ke ku vete, se kanë kaluar e hy. Po se të ka shajt Megi tani ti u bë namë, si e ra. Megi I ke ashtu? Ja, ja, Megi, ma gjeta, gjeta. Me 577 e ka më shok, numër që kam unë. Nuk e di, këtë që kam unë e ka, me sa kishë se më mendë që. Ha, të ka, që më... Prit, që jem të 353, 353. Jo më shok, 577, po i basët... E. Këtu në fillim të mbrojti në fillim, a e kupton, një herë. Po. Pastaj kur i thashë që babala do me qie, do me të me barrë dhe s'do me majtë përgjegjësi për çunin, e për vajzën atje. Më shajt, ja? Të ta bëna faktikisht, ta ka bonin trike për inati. Ai, ti me ka. E ke bërë ti trik, po na shajt. I thash, do me të qi, i thash, e nuk do maj, me majtë përgjegjësi, i thash unë për kopilin. A shef sa ne keni që je, bro? Mm. Jo, ja, kishe mori natë prej profesorit, po unë ta bënin trike mbrapa, sa ishte mërzit me ty prej, prej, prej profesorit. Nuk di si çka kishte ndodhur mes profesorit, a ja, më duket se profesori ja ka shumë privat asaj. Ja, do të nxjerr tash të gjitha bisedat me Megit, me gjithë po dëgjon këtë këtu Megi dhe do të nxjerr numrin e telefonit të Megit. Do ta marrin gjithë çunat tash. Ja numrin, ja, ja numrin, se Do ta nxjerr, do ta nxjerr, do ta nxjerr, do ta nxjerr. Ja numrin. Po na dëgjojnë, thot, pranaj. Ha më Megi, çfarë ka bëjë trikën ky? Jo, re thot. Jo, jo, ishte gja, gja, ishte zanë bre, ishte mërzit në A s'e nxjerr numrin vërtet, jo. familje nuk të rrej unë. Për zotin, nuk të bëbën zot. A e more vesh tash Megi që të ka bërë intrigën ky dhe ti më shan mu? E kuptoj Jo, unë po të them or ti. Nga pa i thash unë, po të bebem zot or ti. Kush? Kush e bëri intrigën? Për zot, jo ishte mërzit me profesorin. Pse? Nuk e di për çka, edhe unë vazhdova mbrapa thash, babala thash ka të është me qi ti, thash, pra nëse profesori e ka kushuri, thash atë babala ka të është me thut karin ti, thash unë, e në gjënë me të lamë me bardh, thash mos me majtë përgjegjësinë ja boni, ii, këtë punë mos e tash me bo baba. A e kupton. A je si bëri atë llogorit nga do e shije ti. A Po ti çfarë mendon tash? Mendon ti që robt e shtëpisë unë edhe lakurica shoh atë robt e shtëpisë nuk e qi. Mënyra, po, mënyra qimes nga do ishte, sa ai e pa mendonte këtë gjë, i thash do jetë virtuale, do jetë nga telefoni, nuk do jetë qirje bashkangjitje trup në trup, do jetë qirje dhe më thënë nëpërmjet telefonit, ti do shkesh para pasqyrës, do të kapish pidhin me një drejtim ku e do baba, ja thash. Pastaj, thash do vazhdojmë të nisë atë më trafikun. Ky po imagjinonte se ta qinte për vete, kupton ti dhe flesin në emër tim. Po, po. Po, ku bro, po, baba, ja ke pa femrat e mia baba, pa shih pak, nga më Po gati. s'po kam unë çfarë femrat e tua të keqen vllai. Pa, e ko baba, le shive bje me dorë tani baba, ti ke burgu, le unë jam E ma më kur bje dikur unë më rrugave me dorë tani. Ha, nxjerr çik femrat e tua. Çfarë do thonë baba? Ha, herë plak. I, Çera paska super pidha plak. Po sëri sa me bo babale super pidha. Sa është super pidha prej do babale. Të corë. Merë but. Ma mirë se me i ra me dorë të burgu. Ro po mirë bi me bërë sa me qiell dhe shi thira. Qa të thanë, re? Rob ti nuk ke shans të bllokon TikTok, ti nuk ke, ti nuk ke shans, atë do ma bllokon se bllokon TikTokun me ato. A ke WhatsApp? Po. Ma thy WhatsAppin tënd. be. Jo më shok, jo se s'du, nuk të çaj unë foto ashtu gjërash për zotin. Pa që të sanë të baba, mu ma bllokojnë, ma bllokojnë live me të nxjerr tu më shok. Ti thu, Jo, jo, s'kam, po nuk s'merrem vllai kështu, nuk mos merrem me ashtu vëlla. Unë veç flas me një shok, flas me shtëpi, se miru papshim na të mirë, dhe s'merrem, unë nuk pa kam. po unë. WhatsAppin tënd kush se ka arti. WhatsAppin tim e ke ti, e ka Po profesori. më mu që do të mësë, mësë të shamu që do të tani, për ditë. Jo, ku më shan për ditë. Më shau, po. më Sot shau. po të shate, babale, pa, s'du më, s'du më të përdusim, ka thënë Olsi, ama net, unë Olsi, Olsi është i vetmi djalë, një Olsi një. Edhe Lemaju dy, a kupton, janë dy djemë që unë më më thanë mos e bëj këtë se bëj. Tani mos e tha mos e qa thoshte, edhe unë për po bëzaj. Qa s'ka thënë sot. Edhe Po, po, profesor, po, prej tani ti e ke, ti e ke profesor se unë zëgjoj sekond, folim si burrë. Ore Për vlla, atë- dakor, dakor. Po ti edhe ti, edhe ti më ke shar më pa lidhje, o plak, e kupton? Po rrop në ke ram që më ram qava pare se ishe ditët Po më sa të kam ram vështira. qafën, kam ram qafën të bëlej llafet. Ore ishin ditët më të vështira që isha unë, gjoj sekond gjoj, ishin ditët më të vështira, ti ishe i pari nga njerëzit në burg që të thoje Haj tani mend se e di shumë mirë që Unë isha dhe i pari, ja pyet e ke Olcin gjallë, unë isha i pari që thash hajde se do fusim Klajdin, nuk kam qenë unë, profesori Po dhe si më Olcin di Zari. më po ta Rregull, po leri llafet tash, po leri. Unë lexoj një koment ndryshe, ti lexove një koment me me çshajt me, me familje. Këtu jemi E po, o vllai, e vazhdove ti komentin, prandaj u zoom nëse vazhdove ti komentin aty që më shajti mua i, e kupton? Unë Dhe lexoj, jo, lexove. jo. E unë Jo, lexoj pa dashje. Jo, me ner familje se kështu ka qenë valla, me ner Ore, familje. unë Lexove lexova tha pa o dashje, Klajt, se që ishte o hapur Klajt, tani tha prap. gjë, gjë. Thash o Klajt, mos e lexo më ato komente shok. E lexove prap ti dhe kur ta lexova unë u mërzite ti. E kupton apo jo? Kështu që mos më thuj më këtë fajin se fajin e kishe vetë rob të shtëpisë. Ja. Po hajde. E ti e di shumë mirë që unë s'kam qenë asnjëherë edhe kur ke ke qenë me Klevion, unë ti Franci, e kupton kam thënë hajde fute Klajdin, s'kam qenë asnjëherë kundra teje. Po të ke qenë ti ke dal kundra. O shok, unë kam një gjë vëlla, unë me vërtet mund mund të them ty hajde se do rri me njëra tjetra, aman. Kur unë e shoh që ti gjesh nuk është e drejtë vëlla, unë e them o shok. E them o vëlla, kjo nuk është e drejtë, ti s'ke pse mërzitesh o Po shok. ti hire dhe për GoFundin the me profesorin the mos i do leket më shkruaj me vratën në parking the. A e ma me çfarë? Kush e tha? Kush e tha? E tha profesori. Do tha profesori, po jo unë o shok, unë s'jam profesori, Po o ti shok. the një unë gjë pa tjetër the, ti e nise the, do ta dim për lekët e GoFundit. Unë thash nuk merrem me GoFund, edhe ti u mërzite, se thash nuk merrem me këtë punë o shok. Këta thash unë. Thash hapen ndihmojeni, po unë nuk merrem me këtë punë, ika, thash unë atë mirë. Edhe ika. unë. Po mirë, po tjerët anë për anë përdoren mu. Mirë ti për shembull ti në burg, të tjerët anë përdoren mu. A më Po, përdoren? përdoren, tani ca dhe të përdoren, ca dhe s'përdoren, ca dhe të ndihmuan, e kupton? Nuk ka lidhje ajo. Edhe të ndihmuan. Tash i flasim drejt, Rob ka një mu- rob- Mu më ka një mu njerëz që i kam pas 5 lekë në xhep i kanë dalë me mu njerëz tonë nga këto të thanë kush më ka një mu. Nuk e di unë ashtu po. Kështu. Nëse i ka nuk lajt gjëna prap. Ti është mirë. Hej, truj zoti, ciao. Nuk tha po drejtë se kur ke Klajdin këtu më ke shajt ti moj, Megi. Më ke shajt ti se po më shkruan WhatsApp moj. Je ti që më ke shajt mu. Më ke shajt e ky edhe kam gjuhë vetëm me veshën e mi, s'kam vetë thotë ky fare herë, se e kam me video gjatë ditë, e Po kupton? Ber Shkodranin, a njeh ti? Ka? Ber Shkodranin? Kush është ky? Jo, s'e di. Po më shkruaj shok këtu, më po më shkruaj thot Mos e shaj më babal, që unë kam Je, detyrim, po po, po, tha ai mos e bë kët, edhe më shaj ti s'un të shaj dot. Kur i Berti vëlla? Është një kapo këtu në Londër. Si ka pas atë adresën vëlla? Po s'do të ndoshta s'do më dha më shumë informacione, vetëm pyetës. Thash ai Po një. nuk do folë vëlla me atë tash, po s'më kujtohet emri vëlla. Program ka, ai më thot, Pa bale ishin gozë të flasim me ty, po s'ka TikTok. Po Luis. Kështu, i ka këta hajde se gjëna vëlla. ciao, ti je mirë. Po Megi do kërkoj më falje ty. Po më. O babale, ha në ne. Na lodhi për zotin. Fut Megin. E, po me Klevin çka ka ndodhur më shok, se më shkruajnë mu, kanë shkruajt 50 vetëm ty të di shok, tha, çka çka ka ndodhur me Klevin, a kanë arrestu me të vërtetë apo tallën? Po Berti, a me këtë adresë je? Po e kishin, e kishin arrestu live. Pse, po çka ka bë? E nuk e di vetë. Tash e kanë arrestu kështu thonë këta, ku dëgjon apo? Po pra, dërgojnë në Shqipëri apo majnë në burgë diku? a? Ore, ndoshta se kanë arrestuar, ndoshta kanë mbyll, ka pasur një problem, ku dëgjon vëlla, po këta thonë që arrestuan. Ka Nuk e di. kap, ka kap një 14 vjeçare thotë ki. Po jo, më çfarë lidhje ka vëlla? Shire, seks me 14 vjeçare në Dubai të fikin dritë të. E kanë arrestuar për çështje tjetër thotë njëri, jo për Po ky gëzimi edhe s'mund ta ky. Merru çik me këtë gëzimin ama. Futi ja këtë rrëpshimin, futi këtë rrëpshimin e Greqisë. Po, ba, Ja, vale. Ja, shi, rap. Ha më rrëpshim. Prap tuti? Ha? A pas rakit kam thënë atë ditë, o pidh motër. Do të shiro 5 kg rakit, do t'ja prapë, o më të shirë. Pas i rrjetu vjell në live, si pidh motër. Kështu ta mor hakun në rrëpshirë, se më gëshajt kot. Se unë motrën tanë në 5 vjet e kam respektu siç takon rregullat me nejt në familje, jam sjell me edukat, jam sjell me të gjithë rregullat, jam sjell me motrën tatë dhe në fund fare ti çam bëre. Po ai harroi që te. Po apo ata që do që me atë të qif shara. Se pastaj jepi divorc. E, po ti pra kur. Qif shara. Të qif baba hero të qif. Pa pa pjer pjer. baba hero të qif. Po sa i gojo, po për vetë ti vari kars. Fol për veten, më fol emër tim, o shoku. E mos e thoj më var kar se kar. Po ti vari vari kars. Ka një gojë, më thua rruj kar ti mua, pa pale. Të ma kaj mu si e mburg, o këqe. O ja kam shi Po mo dhe ja kam mo të dali të pilit gjithë mo. Po të qifsha rracën pidhë. O, rrot kari, më keni fol tjere. Qifsha rracën pidhë pidhë rrotsh. Të qifsha. Po i rrë bëf shirë në rrë smu. A, më qif. Jeni bërë Ka, më të zot, ja, do pidha motrë. Po sa ti Ka, zot, për gjithë, rrot qif. Qifsha motrën pidhë pidhë rrotsh. Po jo, ja majtë Jam 5 palari vjet e mund. kam respektu motrën 5 vjet lidhje serioze, Ja, vari, çakër ka, pe, po, mi unazën, të fustanin e qifsha martesë rracën serioze. Më rap qi, më Çfarë rrotshira janë? Çfarë do Rap më qi, pidh motër. Ti do qir motra në pidhë. Ka zot lart dhe ti. Unë them ka zot. Iko jo, lare, zot, lare, jo. iko vari sa. Që jam, po s'ka fare, ka fare vetëm ta pidhë ropshin. E, si sa bëjnë? Vjetë e jesha dhe shan emër tim.